Pra ndjehet nuk kuptoj që do vazhdoj me 12 qarqe, nuk ka gjasa që ndryshoj. As ideja jonë. Po, 6 apo 7 mund të kemi numërim. Po, 6 apo 7 mund të kemi votim elektronik. Kjo ngelet për të parë pastaj kapacitetet teknike kur do arrihet dakordësia dhe faktura financiare. Po, sepse siç e tha zoti Celibashi duhet parë gjatë verës sepse nuk mjafton koha pastaj për ta materializuar. Kështu që të gjitha këto besoj që nëse ka vullnet politik dhe duket që ka një vullnet politik tashmë bipartizan, që këto të materializohen. Por, paka shumë kemi për të qenë me të njëjtin skenar, e vetëm ajo që ngelet për të parë dhe që unë do isha kurioz, po që besoj që Rama nuk ka për ta pranuar, është koalicionet e përbëra, pra njëna kërkesa kryesore të opozitës, e cila ndikon drejt për së drejti dhe në rezultatin zgjedhor, e cila ka ndikuar edhe në 2017, e cila ka ndikuar edhe në 2021, dhe e cila është një pikë normale kyçe, nuk e përmendte Bashat e pikat e tij, por ka përmendur rithemelimi. Po. Mendoj që gjasat i ka shumë të vogla që të pranohet nga Zoti Rama.